Përforcohen masat për menaxhimin e festës së ndërimit të vitit në qytetin e Durrësit. Në një prononcim për Ora News, prefekti i këtij qarku, Roland Xhelili, ka deklaruar se është koordinuar me të gjitha institucionet për të garantuar normalitet gjatë ndërimit të viteve. Kurtimisht me radhë drejtoria policisë apo drejtoria e spitalit, drejtoria e shëndetit publik, po dhe institucionet e tjera, bashkia, qarku, prefektura, paraqiten masat që ato kanë marrë për sigurimin e shërbimit pa ndërprerje gjatë datës 31 dhe ditëve tjera që pasojnë që janë ditë pushimi, në mënyrë të tillë që t'i dalin përpara ose t'i përgjigjen në kohë të gjitha situatat që mund krijohen. Ka programe të posaçme, ka grupe të posaçme, ka koordinim midis gjitha grupeve. Do të ketë shërbim të përforcuar të policisë, është shërbim i përforcuar i sistemit zjarfikës që vepron pranë institucionit prefektit, ka shërbim të përforcuar në drejtorinë e spitalit dhe sidomos te sektori urgjencave. Një rëndësi të veçantë është kushtuar edhe marrjes së masave në portin e Durrësit gjatë lëvizjes së emigrantëve, ku efektivët e këtij të fundit jo vetëm janë në gatishmëri të plot, por njëkohësisht një vëmendje të veçantë janë duke i kushtuar edhe luftës kundër ndonjë trafikimi të mundshëm, ku në rast të fluksi ai ka qenë pothuajse prezant.